Rozana Radi i kthehet kesh me Gipojanit, ti nuk e mirë, të ruajt zoti mend të kokës. Një video me Gipojanit u bë sot virale, pasi kjo e fundit shihej duke u tallur bashkë me motrat e saj në varrimin e familjare së tyre. Për këtë sjellje të Megit ka pasur shumë reagime të ashpra dhe një prej tyre ka qenë ai këngëtares Rozana Radi. Në një video në rrjetet sociale, Rozana thotë se nuk mund të arsyetoj me këtë sjellje pasi thekson se Megi ka probleme psikologjike dhe bën diçka për fam. Nuk ka qenë një ditë e mirë sepse sot para 16 vitesh kam humbur nënën në një moshë relativisht të re. Ndërkohë sot shkoi në rrjetet sociale një video të shumtuar të Megit në varrezë e cila më ka shokuar, më ka lënë pa fjalë. Nuk e di se çfarë është në gjendje njeriu të bëj për pak famë, nuk e kuptoj dhe nuk e arsyetoj dot këtë video. Nuk gjej dot fjalë më Megi. Të ruajt zoti mend të kokës sepse mendoj se ti nuk je mirë mendërisht, ti ke probleme, dëgjoj të thotë Rozana Radi.